Ditëve të fundit popullatet e Tovës gjithnjësh në panik lidhur me ujin e pishëm dhe pastërtinë e të njëjtit. Rrjetet sociale janë sërmbushur me informacione për ujin e ndotur në disa çezma në Tetov. Rasti i fundit është denoncuar në një ndërtesë afër shkollës së mesme ekonomike në Tetov. Sipas qytetarëve, uji i përzier me materie të panjohur ka rrjedhur për një kohë të shkurtër dhe më pas sërish është pastruar. Në ndërkohë, sot redaksia e televizionit Koha përmes telefonit kemi kontaktuar me qendrën për shëndet publik, gjithësisht mjekun Ratko Davidovski, i cili tha se për rastin në fjalë ka ndalur në teren, por analizat kanë treguar se ajo përzirje e ujit ka zgjatur shkurt dhe më pas uji ka qenë në gjendje të mirë. Mund të them se ne bëjmë analizat të shpeshta të ujit në qytetin e Tetovës dhe i njëjti është i pastër dhe mund të pihet. Analizat tona këtë i tregojnë ndërsa rastet e tilla edhe mund të ndodhin, por mund të jetë vetëm në një banesa po shtëpi dhe nuk mund të përgjësohet të gjëndje e ujtë në tërë qytetin e Tetovës, sepse analiza të regojnë se uj është i pastër dhe i pishëm. Ne nuk mund të vjapim dezinformatën nga se dhe vetë si qytetarë dhe familje përdorim këtë uj që përdorin të gjithë qytetarët. Prandaj apeloj që të mos ketë panik të populata për ujin e pishëm, tha Davidovski. Në ndërkohë, problemet me ujin e pishëm gjithnjë janë aktualizuar pas punimeve që kryen Elem në kodrën e diellit dhe ka dëmtuar disa gypa.